A të ka shku mendja që pas rastit që të ndodhi, sepse po besoj shikuesit e dinë që profesori Tasim ka humbur djalin para disa viteve nga një sëmundje e rëndë, që sot shumica e familjeve kemi humbur anëtarë të familjes nga po kjo sëmundje. A të ka shku mendja, profesor, që të heqësh dorë nga baleti ndërta ditët e para pas një? Në fillim po, disa ditë, mas 4 muajve, pas 3 muajve, më bon nderin qytetit, ishte verë. Erdhe më erdhi lajmi që profesor duhet të vi se do të bëhet ceremonia. Unë ma dhimbje që kisha, nuk më shkoi më për gjë, po mora leje edhe ke vëllezërit. Thash, a bën më, e vëllai im, a bën më me shku kështu kështu, ti do shku se s'bën. Vëllai im as po. Erdha, po vetëm që unë edhe atë ditë në ku kam marrë mirënjohjen deri qytetit, unë kam thënë që juve faleminderit shumë se më keni dhënë një adrenalin që s'e kam marrë kurrë. Kështu që me forca po ja shpërbleja sa ka mundësi Pejës, se e meriton, edhe këto janë dhimbjet e mia që ikin, edhe zvogëlohen pak, se dhimbja nuk zvogëlohet. Dhimbja përkundër vjen duke u shtu, duke u shtu.